Ndje Merkel deklaroj duke hapur panik, se mund të karantinohen 60 apo 70% e populatës e Gjermanis për realizëm e si bazë strategjike e përbaljes. Në këto kushte duke ndjekur edhe strategjin Gjermane, si edhe atët të Italijës e përpjekjet, përveç atyre epidemiologjike të përgjithshme, duen koncentruar me urgjens edhe në Shqipri në disa kolona pa vërsish kohës e të shmuar të humbër që prej fundit e janarit. E para, forcimi e konkretizimi punës të kujdesit parsor me bazë mjeku në familjes si lidhës i direkt me populatën e identifikua si kryesor i rasteve të dushimta. Kjo kërkon me njëherë pa në këti sektori e mbrojtin e personelit dhe instruktimin e ti, qytetarët duhet të komunikojnë 24 orë në 24 me mjeku në tyre të familjes dhe a i mëtej, të ja pa e të kërkojnë bështetje. Teoria koncentrimit të të gjithë Shqipëris të 127-a shumë shpejt do të qojnë në kolapsin e saj. E dyta, Raset e dyshimta si kontaktet e aferta me të infektuarit duhet e vendosë në disa karantina speciale të shpërndara. Teoria një karantina në durës e për të gjithë Shqiprin është iluzion, që do të qoj në kolaps. Ajo e vetë karantinimit në përgjithësi për këta është falimentimi shtetit. E treta, aktivizimi me njëheri klinikave dhe së mundjeve infektive në gjdo qarkë, mësë paku 20 apo 25 shtreter se cila. Teoria koncentrimit dhe gjithë infektuarve në Tiran është rezikshme dhe shpejt do të që në kolaps, aventur, dhe të ishte lënje masive të sëmurve me simptomat të lehta në shtëpi. E katërta, shërbimi reanimacionit tashmë qartësisht është baza e ulljes së mortalitetit nga ky virus dhe kjo kërkon një koncentrim të përpjekjeve. Këtë theksoj edhe Merkel dje si koncept strategjik, që po bënë dhe Italia, që dislokoj një miljard euro për dyfishimin e poseve të reanimacionit në dy javë dhe që deri të shtunën do të ketë instaluar 4000 respiratorë të rinj. Në kushtet tona dhe pse me një vonesë 45 ditësh nga kërkesa në një situatë absolutisht e papërshtatshme të reanimacioneve për të përballuar një fluks të madh pacientësh të tillë, është domosdoshme hapja si fillim me rreth 200 poseve të reja terapie intensive komplete të shpërndarë në Tiranë dhe në qëndra kryesore të vendit, se koncentrimit të gjitha raseve të tila në qëndër do të jeti pa e do të qojnë në kolaps. Këto masa urgjente tashmë të vonuara duhet të implementohen duke shfridzuar të gjitha mundësit me një financim të me një herëshëm e për sistemin prej disa 10 milion euro.